Petrit. Jo. Po të them më mirë Titi, se kështu të ndihem më afër. Më duhet shumë kohë të flas për ty, pasi jo vetëm që kemi më shumë se 35 vjet së bashku, por edhe sepse jetën e kemi patur shumë aktive. Kemi jetuar edhe udhëtuar shumë. E prapë sa na jepet mundësia, vazhdojmë udhëtojmë. Ndaj edhe kujtimet i kemi të shumta. Por koha si e jona, ashtu edhe koha televizive ikën. Ndaj po mundohem që të shprehem sa më shkurt. Falenderoj Zotin që bashkoi rrugët tona në këtë rrugëtim të gjatë që quhet jetë. Çdo vit që kalon për kushtimi im ndaj teje bëhet edhe më i madh. Shpesh më duket se të dua më shumë se më parë dhe për kujdesjet ndaj teje shtohen. Sepse ti më ke bërë pjesë të çdo gjëje, edhe të dhimbjes së gishtit të thojit, edhe qesh. Nuk i thonë më kot, burre grua, mishë e thua. Ai sa më duket se jam doktori yt i trupit, i shpirtit, e ti e pacienti im më i mirë, por edhe pak i vështirë. Por ti, dashuria ime, meriton gjithçka. Thank you.